Qarku i Beratit tashmë po njihet gjerësisht për atraksionet turistike që zotëron. Me mira turist të huaj hasin çdo ditë në përrugicat e kaldrëmta të Mangalemit, të Goricës apo në kalane qytetit, ndërsa nuk qëndrojnë pas edhe mali i Tomorit, ku çdo ditë grupe turistësh vërshojnë drejt shtigjeve të këtij mali për të bërë hiking. Kanionet e Osumit qëndrojnë në listën e dëshirave për ata vizitorë që janë të apasionuar pas sporteve të adrenalinës si rafting, kanoe dhe eksplorim. Një atraksion më tepër i është shtuar qarku të Beratit, ligjat e Dimalit, prej disa muajsh po tërheqin vizitor nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë. Efektet kurative që kjo ligj ka bën që pothuajse çdo ditë të jetë mbi populluar nga qytetarët që vijnë nga rrethe të ndryshme, si Berati, Fieri, Kuçova, edhe turistë të huaj, duke i dhënë në këtë mënyrë edhe një zhvillim zonës përreth saj. Janë dy arsye pse qytetarët frekuentojnë ligjat e Dimalit, për kurim dhe për argëtim. Ky është viti i dytë që bëj kjo. Këtë radhë këtë vit ka patur shumë ardhje. Duke marrë vesh nëpër televizionin, nëpër Facebook-et, ligjin, ka ardhur shumë njerëz këtë vit. Ka ardhur këtë vit vjen vazhdimisht nga rreth na më shumë kanë ardhur Berati, kanë dëgjuar nga Kuçova, nga Urova Igrore, po vjen nga rreth edhe Fierit ka ardhur. Sidomos qendra Urova Igrore dhe Guri Bar kanë ardhur shumë. Kanë ardhur këtë vit. Sepse e shikojnë që është një vend i pastër, është ujë burimi, mes qufur, edhe për kurime. Edhe për qef vinë shumë, po vinë edhe për kurime. Moshe madhe, kanë ardhur moshe madhe këtu që kanë punë në krah, dhe në krah i kanë marrë, i kanë futur vetë, se sikën të i kanë futur vetë në punësët, i mbajnë 10 minuta dhe i nxerin për sëri. Në këtë, sidomos këtë beharë që ka po kalon, tani që po vinë, ka patë shumë fluks të madhë. Edhe turistë të huaj kanë ardhur këtu, që kanë parë, që kanë shtuar. Pyetjes nëse qytetarët paguajnë tarifa për të frekuentuar këtë ligj, punojësi ka garantuar shërbim falas. Falas çdo gjë, ka bërë bashkia për njerëzit, për vetë popullin. Nuk ka tarifë të. Por, sa kurativ janë këto ligja? Punojësi tregon raste kur ligjat kanë lehtësuar dhembjet dhe problemet shëndetësore të frekuentuesve. Rus ka ardhur, njerëz që më kanë thënë, nda fshati Sterova më ka thënë dy veta që më ka bërë shumë mirë vjet, herë vjet ai. Edhe si es po vjen më se më bëri shumë mirë tha. Si vet ka ardhur një tjetër, edhe ai tha që po më bën shumë mirë tha. Kam 3-4 ditë po shikoj tha, po kam ndryshim të madh. Se kisha kam dike të këmbë tha, shumë dike të forta. E tani si jet po ndjehet shumë mirë tha dhe vjen vazhdimisht ai. Me kullo krohet.